Gjosha, ish deputet e Kuvendit të Shqipërisë, një herësh edhe ish ministre integrimit. Përshëndetje zonja Gjosha. Përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që jemi bashkë. Kënaqësi që jam sot me ju. Gjithashtu, zonja Gjosha, një nga zhvillimet më të fundit që ka ndodhur në vendin tonë është edhe ndërmarrja një vendimi për kufizimin e lëvizjes nga ora 22 e mbrëmjes deri në orën 6 mëngjesit në kuadër edhe të perëndimit për hapjes së situatës së koronavirusit. Në radhë të parë si është gjendja e zotit Petrit Vasili, i cili është prekur nga COVID-19 dhe si reagimi i parë nga opozita jashtëparlamentare, çfarë mendimi keni në lidhje me këtë vendim? Sa për zotin Vasili, unë sot kam komunikuar me të dhe ai është në gjendje të mirë shëndetësore. Kuptohet që është një virus që i prek të gjithë, pavarësisht se kush jemi, se çfarë bëjmë, është një virus tashmë që është përhapur në masë dhe u mendoj që ka marrë disa përmasa të jashtëzakonshme sot në Shqipëri, është e pamundur të kontrollosh edhe shifrat. Ndaj dhe duhet bërë maksimumi për parandalimin e kësaj situate, sepse kam përshtypjen që nuk ka dhe mjaftushëm testime, por edhe vetë si virus, vetë pandemia ka një kosto të jashtëzakonshme për qytetarët, ndaj duhet marrë masa urgjente dhe për rimbursimin e tyre. Jam prekur vetë në familjen time dhe di mjaft mirë se çfarë do thotë prekesh nga virusi, por dhe kosto financiare që ajo ka për t'ja dalë në bankë, sepse është dhe i gjatë. Nga ana tjetër, masat që janë marrë në këto momente, unë mendoj që duhet ketë një analizë të thelluar, duhet jetë transparente, gjithçka dhe të gjitha vendimet që do të marrë qeveria në vazhdimësi. Ne nuk është se jemi kundra vendimeve të tilla, por çështja është që të gjitha këto duhen bërë me transparencë. Duhet t'i tregohet publikut se cili është realiteti sot, çfarë po ndodh realisht. Pra, a jemi realisht në shifrat 500 persona të prekur në ditë apo në fakt kemi kaluar në shifra të cilat janë më mira dhe që do të ishte një situatë frikshme sepse praktikisht do tregonte që sot është e gjithë Shqipëria e prekur nga Covidi. Ndaj dhe duhet të bëjmë një analizë të mirë se si mund të parandalohet dhe cila do të ishte vendimarrja më e drejtë për qytetarët, por kuptohet dhe pa i prekur ata, sepse Shqipëria është prekur mjaft edhe në anë financiare, pra është sot në një krizë të thellë ekonomike. Ndërkohë, zonja Gjosha, informacioni më i fundit nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë thotë se gjatë 24 orëve të fundit fatkeqësisht kanë ndëruar jetë 12 persona, duke quar në 571 numrin e atyre që janë prekur nga COVID-19. Përballë kësaj situate serioze, zonja Gjosha, në Shqipëri, ndoshta edhe infektimi i zotit Vasili nga Lëvizja Socialiste për Integrim e ka bindur Monika Kryemallin se COVID-19 ekziston? Kjo nuk ka të bëjë fare, absolutisht. Nuk është një pyetje që në fakt duhet të drejtohet. Ne e dimë shumë mirë se çfarë është COVID. Çështja është ne nuk bijem dakord me papërgjeshmërinë e qeverisë për mënyrën se si e trajton ato. Ndaj dhe nuk është çështje më bindjeje, është çështje veprimi dhe qeveria duhet veproj sot. Nesër do jetë shumë vonë. Ndërkohë, nga ana tjetër, zonja Gjosha, për të ndalur ndoshta pak edhe tek situata politike, sepse sigurisht, pavarësisht se në pandemi, jemi në kuadër të garës për 25 prillin, kur ju së bashku me Partinë Demokratike synoni edhe koalicionin. Keni partitë vogla nga koalicioni opozitar, të cilat në një farë mënyre kanë shtuar presionin si zoti Mediu që thotë se opozita duhet veproj, apo zoti Duka që thotë se nëse nuk më plotësohen, pra ato që presin nga Partia Demokratike, mund të bëjë koalicion me partitë e reja. Është solid dhe fort koalicioni juaj si në kohën kur protestonit për kauzat ndryshme me Partinë Demokratike dhe partitë të tjera opozitare, apo si në kohën kur doqet mandatet? Po ne jemi gjithë bashk me opozitën e bashkuar, sepse ne kemi një synim. E para është largimi i Edi Ramës dhe i rilindjes, dhe e gjitha kjo ne na mjafton për të na bashkuar të gjithë në këtë kaos që është kaos shumë e madhe sot, jo vetëm për opozitën, por është edhe për ata qytetarë që kanë votuar vetë Partinë Socialiste para 3 viti e gjysëm. Le të themi që nuk ka rëndësi se si shkohet drejt zgjedhjeve, sepse të gjitha partitë bëjnë kalkulimet e tyre se si mund të maksimizonin votën e tyre. E rëndësishme është që të gjithë bashkë në fund fare do t'ja dalim për të mundur rilindjen dhe për të hequr realisht këtë lloj regjimi që sot ka kushtuar vendin.
Ndërkohë, zonja Gjosha, nga ana tjetër, e keni ndarë se si do të shkoni në listat për kandidatët për deputet, se kam përshtypjen tani më sa më shumë kohë që kalon, aq më tepër ndizet gara dhe aq më të qarta duhet të bëhen gjërat. Është, po themi, ai mendimi ose ajo situata me dy lista, gjendja përfundimtare në cilën do të shkoni në zgjedhje? Jemi ende në një diskutim së bashku me të gjitha partitë opozitare për të vendosur se si do shkohet në zgjedhje. Nuk ka një vendim përfundimtar dhe besoj që edhe media, por edhe opinioni publik do t'i bëhet e ditur në momentin që do të merret ky vendim. Por ju thash, realisht nuk ka rëndësi sepse gjithë secili nga ne do të shikojë se si do të marrë votat maksimale dhe ajo çka është e rëndësishme është që publiku shqiptar, qytetarëve t'i ofrohen kandidaturat më të mira, ata që i përfaqësojnë ata më së miri, por dhe alternativa dhe programi më i mirë. Besoj që këto janë shumë herë më të rëndësishme se sa shkuarja në një koalicion apo me lista veçmës. Sidoqoftë, zonja Gjosha, ju keni patur një qasje ndryshe ndaj partive të reja të cilat janë krijuar nga eksponentë të rëndësishëm të Partisë Demokratike. Kujtoj këtu zonjën Kryemadhje, e cila asnjëherë nuk ka pranuar që të thotë publikisht njëta gjëra që zoti Basha mund të ketë nënkuptuar për zonjën Topalli. Pra, ju si forcë politike jeni të hapur për një bashkëpunim sigurisht kundër Edi Ramës edhe me forcat e tjera politike që aktualisht nuk janë në koalicionin e madh opozitar? Tani kjo është një vend që normalisht ne jetojmë në një demokraci le të themi, apo ashtu mendojmë ne, ku gjithë se cili mund të krijojë një parti. Pra, në asnjë moment ne nuk mund të vihemi kundër partive të reja, gjithkush këtu në këtë vend, nëse ka dëshirë, nëse ka vizion, mund të ndërtoj një parti. Ne kemi bërë të qartë koalicionin ton, apo drejtimin ton, dhe bashkëpunimi ynë do tjetë pa tjetër me opozitën e bashkuar, duke filluar nga partia demokratike dhe gjithë aleatët e tjerë. Ndërkohë, zonja Gjosha, për të ndalur pak edhe tek kandidatët e cilët do të përzgjedhin. Ka Lëvizja Socialiste për Integrim, po themi, të piketuar emrat e tjerë nga Partia Socialiste, siç i kemi parë gjatë kohës së fundit, figura që në fakt janë larguar nga PS-ja dhe kanë ardhur tek ju, por siç janë larguar nga ju dhe kanë shkuar tani më zyrtarisht tek Partia Socialiste, si zoti Lefter Koka, i cili ka nisur fushatën në Durrës. Ka Partia Socialiste në këto momente ka një hemoragji të jashtëzakonshme dhe po të shikoni sulmin e ka filluar ndaj Lëvizjes Socialiste për Integrim. Kjo për një arsye të vetme, sepse shumë prej figurave të saj, shumë prej strukturave të saj dhe bazës kryesore, asaj që në fakt i sjell votat Partisë Socialiste, kanë kaluar te Lëvizja Socialiste për Integrim. Çdo ditë, çdo javë dhe çdo muaj në vijim, pa tjetër që të gjithë këta emra do të bëhen publik, ata janë të gatshëm, të qëndrojnë pranë nesh, pa u fshehur, për kundrazi të dalin ballë deri në fund kësaj sfide të madhe që ne kemi të gjithë bashkë. Pra, ata dhe të tjerë? Ka shumë të tjerë të cilët janë larguar nga Partia Socialiste dhe sot janë bashkuar Lëvizje Socialiste për Integrim. Dhe këtu flasë që nga baza, pra që nga njerëzit më të thjeshtë, në qelizën e strukturave të Partisë Socialiste dhe deri tek figurat kryesore. Ndërkohë, zonja Gjosha, ju keni një qendrim kundër kryeministrit Edi Rama sa i takon çështjes integrimit të Shqipërisë të Bashkimin Evropian, kur thoni se me vetë dije Rama po e izolon Shqipërinë nga Bashkimi Evropian. Dalimi pak këtu. Besoj që kjo është një nga temat më të rëndësishme që duhet diskutuar. Shqipëria ka disa vite që vuan dhe degradon procesin e integrimit evropian. Që nga momenti i hapjes shampanjave dhe ndarjes gradave për ambasador të ndryshëm, kur i thuaj qytetarve se ishin çelur negociatat, dhe deri më sot që ende qeveria vazhdon të mashtroj vetveten por dhe publikun, duke i thënë se gjithçka është në rregull, të gjitha kushtet janë plotësuar, ndaj negociatat janë çelur dhe pse jo do të shkojmë drejt konferencës parë ndërqeveritare, ku në fakt asgjë nga këto nuk është e vërtetë. Dhe nëse nuk pranojmë të vërtetën, nëse nuk pranojmë realitetin, është e vështirë të plotësojmë dhe kushtet. Ndërkohë që vendi ka shumë kushte, ka 15 kushte përpara dhe këtë fatkeqësisht tashmë e ka bërë edhe më të vështirë vetë Parlamenti Evropian me rezolutën e fundit që ka miratuar para disa muajsh, ku në fakt në atë rezolutë thuajse 15 kushte duhet plotësuar para se Shqipëria të shkojë në konferencën e parë ndërqeveritare dhe kjo realisht e bën pak edhe të pamundur rrugtimin ton në këtë proces, por dhe e vështirëson shumë atë. Nga ana tjetër kemi dy kushte kryesore
të cilat ende nuk janë hequr nga lista. Ato kanë të bëjnë me gjykatën kushtetuese, gjykatën e lartë, besoj që të gjithë jemi të vetëdijshëm se deri në çfarë jemi me përmbushjen e këtij kushti, nuk besoj se janë përmbushur. Dhe e dyta ka të bëjë me reformën zgjedhore, e cila nisi me një këmbë të mbar me marrëveshjen e 5 qershorit, por më pas u shkatrua nga rilindja duke u votuar në mënyrë të njëanshme ndryshimet kushtetuese që sot ndodhen edhe në Komisionin e Venecias. Dhe është për të ardhur keq sepse kemi pasur dhe shumë zëra ndërkombëtar, pra nuk kemi të bëjmë këtu vetëm në opozitën, por edhe shumë ndërkombëtar të përgjegjshëm, të cilët në fakt kanë kërkuar pritjen apo durimin e zotit Rama deri në ardhjen e opinionit nga Komisioni i Venecias. Dhe edhe këtu zoti Rama është i vendosur të shkojë deri në fund drejt marrëzisë së tij për të mos ta pranuar, sepse faktikisht përshtypja ime është, bindja ime është që tashmë ai është i mbështjellur në atë frikën e humbjes pushtetit. Ndërkohë, zonja Gjosha, në një pyetje të fundit, ju mendoni se në lidhje me vendimin që ose në një farë mënyrë qëndrimin që Holanda ka patur pak ditë më parë për negociatat duke u shprehur se me gjas do i bllokojë ose me siguri do i bllokojë edhe kësaj here për Shqipërinë. Ju mendoni që ka politikanë shqiptarë të cilët për arsye politike të brendshme kanë lobuar kundër vendit tonë për çështjen e negociatave në Holandë, duke lidhur ndoshta edhe me çkuarën e tyre? Unë këtë nuk e besoj, është e pamundur sado që të duash të tregosh, të flasësh me ndërkombëtarët, ju t'jeni të bindur që këtu ata kanë misione konkrete të tyre, nga cilët marrin raporte të përditshme për sa i përket gjendjes aktuale në Shqipëri, politikës në Shqipëri, dhe të gjitha kushteve që Këshilli ka vendosur. Pra, nuk përse ata informohen nga politikanë, apo vetëm nga Komisioni Europian, apo vetëm nga ambasadat e tyre. Ata kanë ekspert të posaçëm, të cilës unë e them këtë, sepse e di dhe gjatë kohës që kam qënë në kryet Ministrisë Integrimit Europian, ne kishim misione nga të gjitha vëndet. Sa herë që ishim para një vendimi për procesin e integrimin, ishin misione të pavarura, të dërguara, pikërisht nga qeverit e vëndet antare, që raportoni në mënyrë direkte për kryeministrin dhe për ministrin e jashtëm të secilës kancelarile, themi. Prandaj unë them që nuk është e nevojshme të loboj askush apo të flas askush, sepse ata e njohin mjaft mirë situatën brenda vendit tonë. Edhe një pyetje shumë të fundit, zonja Gjosha, që më lindi në këtë momente. Në qoftë se zoti Basha fiton qeverinë dhe ka një koalicion qeveritar midis Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, ju do të vazhdoni ta uhiqni kalin e betejës së Shqipërisë drejt integrimit siç keni bërë para pak vitesh, pra në kryet Ministrisë së Integrimit? Këtë as nuk e kam menduar ndonjëherë, për mua është e rëndësishme të fitohet betejë e 25 prillit. Dhe kjo nuk është betejë vetëm për të hequr Edi Ramën, por mua është e rëndësishme të ndryshojmë sistemin në këtë vend. Këtu duhet të ketë një revolucion ndaj sistemit. Kjo është gjithçka që unë mund të mendoj në këtë moment. Gjithçka tjetër nuk ka rëndësi fare për mua personalisht. E rëndësishme është të fitojnë qytetarët shqiptar, të zgjedhin alternativën e tyre më të mirë dhe Shqipëria të jetë sa më shpejt prambesë. Ndërkohë do të keni besoj edhe takime në kuadrë të fushatës, por edhe të antarësimeve të reja, duke dorëzuar edhe karta. Do t'i vendosni maskat, zonja Gjosha? I kemi pasur maskat, por disa nga ne edhe kanë kaluar virusin, prandaj edhe nuk duhet kemi qëndrime të dyfishta, sepse nuk është normale që përfaqësues Partisë Socialiste nuk gjobite, sepse e kanë kaluar Covidin dhe nuk e mbajnë maskën, ndërkohë që antarët e tjerë të opozitës, cilët sërish e kanë kaluar Covidin dhe mund të mos ta mbajnë dhe maskën ndonjëherë edhe në publik dhe kur janë pranë njerëzve, gjobiten. Ndaj e rëndësishme është mos kemi qëndrime të dyfishta. Pjesa tjetër, maskat patjetër që mbahen dhe sidomos në ambientet të mbyllura, është e padiskutueshme që ne nuk e shkelim. Shkurtimisht e fundit fare se e zgjatëm pak zonja Gjosha, ju po thoni që zonja Kryemadhje ka kaluar Covidin? Ajo është për të pyetur, nuk e di, nuk e kam atë informacion, jo, por shumë prej nesh kanë kaluar Covidin. Pak më parë, tu flas për veten time që e kam kaluar Covidin, ndaj edhe në këto momente ndjehem pak a shumë edhe lehtësuar kur jam në publik, duke qenë se edhe në edhe nga ana mjekësore, mjekët thonë që për disa muaj të paktën trupi njeriu kur e kalon të fiton një lloj imuniteti.
E qartë, zonja Gjosha, ky është një informacion i cili po kam përshtypjen po del për herë të parë, kështu që ne ju urojmë shëndet ju personalisht, por edhe familjes tuaj, duke uruar që edhe faza e rikuperimit të jetë sa më e lehtë dhe sa më e shëndetshme. Ju falenderoj shumë. Faleminderit zonja Gjosha. Ishim me ish-ministrin e integrimit dhe ish-deputetën e Lëvizjes Socialiste për integrim Klajta Gjosha, me të cilën kemi ndarë disa këndvështrime në lidhje me situatën politike.